Në sistemin gjyqësor shqiptar duhen bërë sa më parë reforma në mënyrë që drejtësia të rikthejë besimin tek publiku. Kjo ka qenë deklarata e dhënë nga këshilltari ligjor i ambasadës amerikane në prezantimin e projektit gjyqtari dhe publiku. Thus it is the duty and the responsibility. Gjyqtarët shqiptar duhet të ruajnë integritetin në mënyrë që qytetarët të besojnë në një sistem gjyqësor që bazohet tek ligji dhe që është i paanshëm. Zyrtarët e gjykatave duhet të jenë të përgjegjshëm me qytetarët. Duhet të theksoj se mbetet ende shumë punë për të bërë për sa i përket zbatimit të reformave në sistemin gjyqësor, në mënyrë që të rikthehet besimi i qytetarëve tek drejtësia. Zëvendës kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë Kreshnik Spahiu sulmoi gjatë fjalës së tij gjyqtarët dhe udhëtimet e tyre të shpeshta jashtë vendit në dëm të detyrës dhe kërkoi bashkëpunimin e Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive për verifikimin e shpenzimeve të togave të zeza. Kam vendosur të kërkoj Këshillit të Lartë të Drejtësisë të përfshijë në rendin e ditës diskutimin e një informimi dhe raporti për hyrje-daljet jashtë shteti në kundërshtim me rregullat e rreth 150 gjyqtarëve nëpërmjet bashkëpunimit me Inspektoratin e Deklarimit të Pasurive për të verifikuar shpenzimet që ata kryejnë nëpërmjet Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe Inspektoratit të Ministrisë së Drejtësisë në ato raste të cilat janë më shumë se një herë për të parë mundësinë e procedimeve disiplinore. Pjesë e këtij projekti, i cili është financuar nga ambasada amerikane, kanë qenë inspektimet në gjykata të ndryshme të vendit, ku vëmendja është përqendruar në standardet etike të gjyqtarëve, përgjegjësi disiplinore, deklarimi pasurive si dhe solemniteti në gjykim.